Angazhimin që e patën në 100 ditë të qeverisë Kurti e shpalosën në një mbledhje solemne, se cilin nga ta tregoi se cilat ishin ato që i konsiderojnë sukseset të dikastereve që udhëheqin. Por njëjt nuk vepruan edhe zëvendësat e këtyre ministrave. 29 zëvendës ministrat nuk patën mundësi të raportojnë për punën e tyre. E se kontribuan në mas të madhe, e thot edhe njëri nga ta. Edisonja Kurti, që është zëvendës i Rozeta Hajdarit, tregon se çka konkretisht ishte angazhuar gjatë kësaj kohe. Më fokusu ma shumë të aspekti papunësisë ciklike, më do se po them edhe njërë që papunësia strukturore është e që kemi problem, po ajo është një shka që duhet të adresohet në një periudhë më afër gjatë. Por ky nuk ishte angazhimi vetëm që kishte. Përgatitja e tij akademike bëri që ja Kurti të bëjë edhe pjesë e ekipit për krijimin e pakos emergjente për rimëkëmbjen e ekonomisë. Së fundmi, kam qenë pjesë e grupit punës të pakos së rimëkëmbjes ekonomike, dhe jemi duke marrë aktualisht në një pytësore cili ka për qëllim identifikimin e ndikimit që ka pasë pandemia në ekonomi. E zëvendës ministri Ministrisë së Ekonomisë, Punësimit, Tregtisë, Industrisë, Ndërmarrësisë dhe Investimeve Strategjike thotë se bashkëpunoi me kolegët e tij, zëvendës ministra, në raste të shpeshta. Prej përvojës tanë personale, më më thotë që bashkëpunimi ka qenë shumë mirë. Ne aktualisht punë ministri jemi dy zëvendës ministra dhe bashkë me ministrën kemi pasë bashkëpunim shumë mirë deri tash. Ndërkohë ata që merren me punën e administratës dhe qeverisë tregojnë se si duhet të jetë puna një zëvendësministri. Ne gjithmonë jemi prapë asaj dhe të qëndrojmë ato që duhet të ketë një ndarje të punëve. Një ndarje të punëve në mes të ministrës dhe mes ministrëve dhe duhet të instaluohet një kulturë e raportimit. Sipas Rushitit, numri 29 i zëvendësministrave është i mjaftueshëm që të arrihet menaxhimi i mirë. Më shumë se dy zëvendësministra, pavarësisht se sa është një ministri e madhe, absolut nuk ka nevojë. Bili, nuk do të duhet të shkojë me këtë logjikën që me vetë faktin ekzistimit të një ministrie të jenë dy zëvendësministra. Qeveria Kurti ka gjithsej 15 ministri që i bie nga dy zëvendësministra për secilën. Ndryshe ishte në qeverinë e kaluar, kur numri i zëvendësministrave ishte i kritikuar pasi konsiderohej si ngarkesë për buxhetin e shtetit.